Ka vdekur biznesmeni i njohur kosovar Latif Kryeziu, i njohur si pronar i Shell Kosova. Lajmin e ka dhënë përmes një postimi në Facebook ish kryetari i Agjencisë Kosovare të Bizneseve Agim Shahini. I ndjeri ishte i prekur nga COVID-19. Edhe Shoqata Naftëtarëve të Kosovës në emër të gjithantarëve të saj ka shprehur ngushëllime të sinqerta të gjithë familjarëve dhe kolegëve e miqve që patën fatin ta njohin atë. Krahas bashkëpunëtorëve për të ndjerin kanë shprehur ngushëllime edhe politikanë kosovarë.